17 vite martese Eniani ndan fotot e ralla nga dasma me Genc Fugën. Aktorët Eniani dhe Genc Fuga festojnë sot 17 vjetorin e martesës. Ka qenë Eni e cila ka ndarë disa foto të ralla nga dasma e tyre, duke e shoqëruar me shkrimin "Para 17 vitesh festuam dhe sot me zemrën plot e bekime". Kujtojmë se Fuga ju nënshtrua një operacioni mjaft delikat para pak kohë pasi goditja që pësoi në tru po i rrezikonte jetën. Ish bashkëshortja e tij, Henrietta Fuga, e cila kërkoi ndihmën e shqiptarëve pasi për operacionin nevojiteshin 19.000 euro. Por me sa duket gjithçka e keq është lënë pas dhe aktori po vjen i qetë dhe i lumtur jetën pranë familjes së tij.